Gjysmë shekull më parë, Lee Joswald, që një stroi dhe qëlloi presidentin amerikan JF Kennedy, Krismas së cilës do të ushtinte në të gjithë botën. Gjatë funeralit, vejusha e tij Jacqueline do të mbajë mend si një figurë besnike dhe dinjitoze, e cila qëndroi në krah të burrit më të fuqishëm në botë deri në momentin e fundit. Por me rastin e 50 vjetorit të përkujtimit të vrasjes së presidentit, autoria britanike Sarah Bradford zbulon të reja trunditse në biografinë e Jacqueline, duke hedhur dritë në lidhjen komplekse të jetës së çiftit. Festa të shfrenuara me vajza të reja, takime të ndryshme në hotele me emra të njohur si Marilyn Monroe apo Angie Dickinson, si dhe pishina e famshme e dëfrimeve në shtëpinë e bardhë, janë disa nga rrëfimet që sillin tek publiku një anë tjetër të ish-presidentit amerikan. Një nga vajzat famkeshë ka rrëfyer se ajo dhe vajzat e tjera ftoheshin në festat presidenciale dhe mjaftonte që presidenti t'i vinte gishtin njërës prej tyre dhe të largohej nga dhoma, duke shtuar se më tronditës ishte fakti se gruaja e tij qëndronte ulur në të njëjtën dhomë, duke e njohuruar dhe largimin e tij me vajzën në krah. "Më zë migrena nëse nuk kam një femër të re çdo ditë, s'kam ç'bëj." Citohet i këtë thënë vetë Kennedy, sekretarit Bobby Baker. Në biografinë e zonjës së parë, Jackie portretizohet si një grua e cila shpresonte se kjo ishte vetëm një gjendje kalimtare dhe se shpejt do të kalonte. "Nuk më intereson se me sa gra të tjera fle, për sa kohë unë e di që ai kupton që është gabim dhe unë e di që ai kupton," ishte shprehur Jacqueline, miku të saj Stevenson.